Jo, ajo që ju thash edhe në pak më parë në intervistat të dhash, qëllimi i sotëm, aksioni i sotëm i mosbindjes civile, kjo formë zgjedhur, e kemi deklaruar publikisht prej ditësh, do të jetë bllokimi i disa akseve rrugore në gjithë Shqipërinë. A jeni të kënaqur nga pjesëmarrja dhe nga qetësia e protestës? Qetësia, po e shihni vetë, nuk ka arsye pse të ketë agresivitet më të madh, sepse thash qëllimi i sotëm ka qenë vetëm bllokimi i akseve rrugore. Unë i paralajmërova dhe policinë edhe më parë, para se të fillonin protestën, që mos bëjmë provokime, sepse ne nuk kemi asnjë qëllim tjetër përveç saj që kemi shpallur. Meqense dolën pak para protestës dhe për trembur njerëzit thonin do ketë njerëz që do të krijojnë qeverisë për një përgjigje ortense. Nëse mund t'i japësh një komentar, ti marrësh një koment. Nuk ka pati një thirrje nga policia duke i kërkuar qytetarëve të largohen. Policia atë thirrje t'ia boi Ramës, t'ia boi Arjon Velis, që e bllokojnë rrugën për qefet e tyre sa herë ju teket. Sot ne jemi në protestë dhe sigurisht nuk marrim leje nga policia që detohet nga dy personazhe të zgjedhur aty prej bandave. Nga ministri dhe nga drejtori i policisë, të cilët janë zgjedhur të dy nga banda. Zoti Paloka, do qëndroni pas orës 8, duke qenë se policia tha që ju duhet të respektoni orarin e lejes. Ne edhe një herë sapo ju thash, nuk ka leje e para punës, nuk merret leje, nuk kemi marrë leje tek policia, kemi njoftuar publikisht protestën tonë. Nuk merret leje. Zotin Paloka, as ligjërisht nuk merret leje. Sa kohë do t'i japin qeverisë për një përgjigje? Nga kjo polici që rëmben ish presidentin në rrugë, sigur tjetë terrorist. Nga kjo polici që fut banditët në uniform në parlament për të përleshur me deputetët në kundërshtim me ligjin dhe nuk do dhe asgjë, çdo gjë mund presësh. Sa kohë do jemi kësaj qeveri atyre, Zoti Paloka? Jo për hatër kësaj policie dhe kësaj qeveri, jemi këtu pikërisht për t'i hequr qafe këta. E sa kohë do t'i jepni kësaj qeveri me gjitha këto akuza që ju i keni ngritur her pas herë? Jo, për ne kjo qeveris prej kohësh nuk duhet t'ishte më, po ajo nuk varet vetëm nga reagimi ynë i sotëm. Nga çfarë varet? Duhet ketë reagim qytetar. Kam kohë që e përsëris. Nuk është betejë e opozitës, është e gjithë qytetarëve shqiptar. E keqja nuk është në derën tonë, është në derën e çdo qytetari. E pat dje me që jemi në Durrës. Pse e them këtë? Dje u rikthyen edhe një herë në Shqipëri mbetjet e rrezikshme. Dhe nuk ishte asnjë lëvizje nga opozita atje. Jo, nga opozita kishte sa duash dhe për fat tash të paktën 3 deputet i diun që kanë qenë, 2 deputet dhe drejtuesit e Partisë Demokratike. Dhe kjo është ajo që po them. Edhe dije ishte prapë opozita dhe qytetarët që duhet ishin për fat keq ishin me pakicë. Nuk e mohoj vetëm opozita. Zoti Paloka, nuk e mohoj, ja ta mbaroj, lutem. Simbolike. Nuk e mohoj vetëm opozita nga mbetjet e rrezikshme. Nuk vjedhin vetëm opozitën Erjon Velie dhe Edi Rama e Belinda Balluku me radhë. Jo, i vjedhin gjithë shqiptarët. Pensionistët nuk janë vetëm të opozitës, ato që i merë Rama dhe talet sot, mbasi ju ka rritur vetëm me 4.000 lek pensionin, ju thot mandatin tjetër do kujdesemi për ju. Gjysë më atyre mandatin tjetër për fatë keqë nuk do djet në janë apës janë. Pra, kjo nuk është edhe njërë dhe nuk është betej e opozitët. Nëse shqiptarët nuk ndërgjëjsohen, të thonë të keqes ndalë, e kanë të gjithë të kdera e shpis, me një formë apo me një tjetër. Edhe kjo policia bandite, ne jemi deputet, ta vërtet nuk kam pyetur për, thash, për ish president, është në arrest lider i opozitës, janë në nënkërcënim me këtë drejtësinë e famshme tre, edhe lider tjerë të opozitës,